Notat verbale por gjithashtu edhe ato të protestave e një praktik që përdoret të shpesht në diplomaci sa her që shtetet kanë në detejnë mos marveshje e mi distyre. Kolegi Aksio Lasheu do të njohë tani me rastet kur ne kemi dhënë nota proteste por gjithashtu edhe kur kemi marrë. Aksio Lasheu, përshëndes, mirëse erdhe. Mirë se gjeta i lirë. Do doja dhja në faktet e arsyet, kur kemi dhën e kemi marë nota proteste. Po, për para se të silim në vëmëndje rastet, se kur Shqipria ka dhën ose ka marë notë verbale apo proteste, do doja të vënim një sëqarim mes notës verbale dhe notës së protestes. Çar. Nota verbale është më pak formale se nota e protestes. Te ditën e sotme, Tirana Zyrta, Zyrtare është drejtuar Londrës Zyrtare për mes ambasadorit që ka në vendin ton me një notë verbale. Me të, në vëmëndje do ju silim disa rastet se kur ka ndodhur. Në 19. nëntor 2021, Greqia është drejtuar me not proteste Shqipëris. Në fakt, shkak për këtë janë bërë pamjet e një ekspozite për para presidencës, ku janë shfaqur fotografi dhe harta të vendosura gjatë kohës kur president ishte zoti Meta, ku të regohi genociti grek, daj pupullësis qame bashk me pushtimin e teritoreve shqiptare nga Greqia. Në atë ko, ambasada greke në vendin ton, duke thirur Uh, edhe uh, ambasadorin, ka bër, uh, i ka dërguar Shqipëris një notë uh pra një notë proteste dhe uh, ka kërkuar më shumë shpjegime në atë konë nga presidenti Meta pasi uh, kjo ekspozit ishte shfaqur uh, pran kangjelave të presidencës ku uh, zoti Meta ushtron të detyren e presidentit të vendit. Do doja të kalonim në një tjetër rast, uh, jemi në 6 shtetor 2020, Shqipria i drejtojt me notë verbale uh, Serbis për këtë në fakt shkak janë bërë disa deklaratat të ministrit aso të brendshëm vullin të Serbis, ku shprehej se kreministrit Rama i pëlqen të flasë për pajtimin e shqiptarve me Serbët, por në ndërko pajtimin nuk kupton dëshkim të Serbëve dhe angazhim për krimin e Shqipëris madhe. Kujtojmë se aso kohet, notën verbalet të Serbis e ka komunikuar në një konferens për mediat që mba dhe kreministri Rama ekonomia në fokus konsiderohej duke njoftuar se Shqipëria do do t'i drejtohej me not verbale e Serbis për mes Ministrisë së jashtme. Do dohet kalonim në një tjetër rast, kemi rastin kur Serbia i drejtohet me not verbale Shqipëris, është një dit më pas, nuk e dim nëse ka qënë arsuea e parë që Shqipëria është drejtuar me not, pra, me not verbale Serbis, por në rastin e Serbis kemi të bëjmë me një mbajtjit të një mbledjet të përbashkët mes Shqipëris dhe Kosovës në dy të tonë, dhe uh, thuhej se uh, të në deklaratë se Serbia shprente indinjatën daj uh, deklaratave të kreministri Rama për heqen e kufirit me, uh, ser, me uh, Kosovën. Ndërko, do doja të... Uh, pra duke të fyr... kanë qenë deklaratët të ndërsirë po, të rapa? Po, uh, për para se të kalujnë të rastit tjetër, do doja të uh, uh, theksoja se mes dy vendeve shpesh ka patu rastet të shkëmbimit të notave verbale, por edhe të notave të protestës për shkak të rastit, uh, për shkak të uh, objekti që është Kosova. Por edhe në rastin, për para sërishë se të komentojmë këtë rast, do doja, të kaloni, do doja të theksoja se edhe në rastin me Greqin, kemi patur disa shkëmbimet të tila pra nota verbale ose nota proteste, kur Greqia në 2018 për vrasjen e Kostandin Kacifës kujtojmë në oh. juk të vendit, dhe Shqipria në 2015 për kërkimin e naftës në të Greqis në detin jonë. Ndërko, kalojmë tek rasti tjetër, Irani not protest teste e uh, Shqipëris ka ndodhur në 22 dhjetor të vitit 2018. Uh, kjo ka të bëjë me dëbimin e ambasadorit të Republikës Islamike nga Tirana, uh, duke e konsideruar Irani si një sjellje të uh, uh, papranueshme, ndërkohë do doja kalonim tek një rast tjetër është në 30 mars të vitit 2018, Rusia notë proteste Shqipëris. Në fakt, në momentin që është marë kjo notë proteste për Shqipërin, kujtojmë se Rusia ka dëbuar rrët 150 diplomat të huaj, si edhe ndodhi një numëri barabart me numërin e diplomatve rusë që u dëbuan nga vëndet e bashkimit e Europian, nga shtetet e bashkuara, dhe po ashtu edhe nga vëndet e NATO-s. Ndërko, do dohet kalonim dhe të kërrasti i fundit, Për para se të sjarojme edhe shkaku në rastit të fundit, dhe doja të vija theksin se vëndet e rajonit kanë përmirësuar mardhënjet me kalimin e viteve dhe kjo është një tregues se të paktën me preashtimin e rastit të të Greqis, por edhe të Serbis, me pjesën tjetër, thua e se ka patur mardhënje relativisht të mira, dhe kjo të regojt edhe me rastin e Republikës së Macedonisë së Veriut, po, pasi që vidin 2014. nëse do kthehemi shumë vite mm -hmm. më parë, bëhet fjalë për 11 korrikun e 2014-s kur Shqipëria i dërgonte notë proteste Macedonisë së Veriut. Shkaku Arsyet e kësaj note proteste po, në Simbam. Po, në 2014-ën jemi shumë vite më pas, 9 gati 9 vite në Macedoninë e Veriut janë bajtur disa protesta. Mm -hmm. dhe shkak kë për këto protesta kanë qenë në fakt dënimet për burgim të përjetëshëm të gjashtë personave tash të quajtur si radikal musliman për vrasjet e kryra ndaj 5 maqedonasve gjatë pashkëve ortodokse të vitit 2012. Shqipria ka, ka shfaqur indinjatën sa i takon uh, uh, protestave dhe dhunës së përdoru në këto protesta dhe uh, ka patur një notë proteste ndaj Republikës së Macedonisë së Veriut në një mbëdhjet korik të vitit 2014. Po e kësële, këto ishin rastet kur ne kemi marë, por edhe kemi dhënë qoftë nota proteste, por qoftë edhe uh, lethemi notë verbale. Po, po ndoja që një përkuvizim të thjeshtë të bëni një ndarje midis të dyave. Pra, nota po, verbale, shpre pak najsin dhe themin, ndërko nota e protestës mund të shkoj edhe më tej, mund të kërkoj të shkarkimi ndoj një ministri, apo edhe në djesë, ndoshta, nëse do të bëjmë po, një problemi. Nota verbale është më pak formale dhe i drejtohet palve të treta, ndërko nota e protestës është më e drejt për drejt, dhe nëse do të vendohës një peshën më të rëndësishme të kse cilja prej tyre, sigurisht që nota e protestës është më rëndë nëse mund të konsideronim të tijel. Qarë, mm -hmm. eksylet të rëndërë shumë për gjitha informacione. Falim derit.